Seve grane povijesh rëgjën, mobre si reper më së vetë. Edhe në kampionat botror më duket Franca me... Me Brazilin, a? Me Brazilin, po. Edhe aty kemi post diçka... Edhe aty fërkime... Tepër. Bëj ke interesant, to më mërfora për adizionit, gull, ajde! Cila është kritika që e merë mas shumë tipi motrës tonë? Kritika, alloj, që po ta zhinja. Non stop e ki, se me grane po vesh, është gjënë, mobre si reper më së vesh. Mobre se ma mirë klasik, gjempira, knisha, ma serios duke. Une, persona, une nuk muaj se jem vetë stili jem, është ashtu oversize, kom qef më vesh. Momentin kër jem vesh në slim fit tajt, nuk nina graniti. Është aja pjesë aja adolescences, kër jem vesh, po nuk më dhezi, s'pa të bëk. Kështë që, ja, doj, nuk vesh gjënë. Bile ta kam dhe një story të shkurë që tu, Po shumë ma bukur dukesh me tesha këtu ma klasike. Që ta tregoj një Zvicër, kem që ta është bun, edhe patëm një dorsën. Edhe, nga ishe normal dorsën, tesha katë, setër, pantolë, lakputa, një edhe patëm me shkuzi me dhonë, rinur, amas aty i në klap. Edhe me që akum bati në rash, pretëm në 2 minuta, dola i në nënkerë, undroa, ma i cënë, farmirë, katë patikat. Rash, e që ta është ta shkuj në klap, me shku me tesha katë në klap. Mës me dita asë mi livri durët me këty, me të e shakat, së mojsh, nina vetja. Ndërsa kritika që ma jep ti mu gjithmonë, buzët matë edhe lipstikat matë, graniti ju rrenë, duhet gjithmonë me glos me qenë edhe gjithmonë është kjo kritika. Për ndryshe edhe sot nuk i kom të lyme me lipstik, me glos. Ishë më zëngë, ishë më zëngë. Edhe besa thojt e kush mësë mi buzë se nuk të pëlqenë, heq. Ashtë frinë që i bërë, asë që do këtë thoni buzë. I pëlqenë ti tërkujt edhe për që ata. E, aty, fajnë në zë. Du me ndërhy. Mirë, nëse kishe me qenë trajner, i cilit ekip kishe pas dëshirë me qenë? Paj, për futbol dhe ki vjollun. Po, veç, më shko shumë larkë, por rrimë ndoshta në Kosovë, ma mirë. Kosovë, Shqipëri. Baloj, bregenda. Tash, qërë e tërna në Kosovë, gjithmonë në kona e Prishtina, Prishtina Plisat. Për Prishtinën këna gjithmonë veni, onë qëtu. Po e këna mësa rëse, këna dhe Vlaznimin, Gjakovën. Se në rratë Gjakovarë më jam, më mërë se zbën, në Vlaznimin, po. Qëtu dyja, Prishtinën e Vlaznimin. Cili është një sekret që endë nuk ma këtonë? Po, është edhe së në të thëmë halo. A e të kuftu, është dhe së da thëmë ajlo, se me bëmë të asonë. Së pëdonë para publikut, me ma thëmë po asë mu kështu. Së që vëtë sekret mua, po këftar, një hupë, më sari. Mirë.